Zonja Vokshi ka kërkuar fjalën për procedurë teknika. Faleminderit. Në ditët e fundit të qershorit është shpëndar kalendari i miratuar nga konferenca e kryetarëve. Është ajo që ka juve i referoheni, zonja Felaj. Në faqin zyrtare të parlamentit gjendet kalendari i miratuar në konferencën e kryetarëve, që në fakt nuk ka lidhje fare me rendin e ditës apo me urdhrin e Lindita Nikollës për seancën e sotme. Pra, ju jo vetëm me shkelët herën e parë kur në kalendarin e punës vendoset tre institucione kushtetuese që të diskutoheshin ditën e hënë, e hëna mbas javës së gjelbër, në bazë të nenit 40 fraksion 1 e rregullores, i takon çështjeve zgjedhore. Dhe nuk shkelet, e ka shumë të qartë rregulloria. Në pikën 3, thot java e 4 kalendarike është në dispozicion të deputetëve dhe grupeve parlamentare për veprimtari të zgjedhjeve. Pika 4, kuvendi zhvillon punime në seancën plenare për diskutimin e çështjeve të evidentuara nga zgjedhësit pas ditën e të hënës që pason javën 4-or. Dhe kjo mund të shkelet vetëm në ato raste për çështje urgjente apo kërkesë për një projekt akt për procedurë të përshpejtuar. Nuk kemi asnjë çështje urgjente dhe nuk kemi asnjë projekt akt. A, në qofë se është urgjente, sepse ju e mbyllët me urdhër të Edi Ramës parlamentin për 2 muaj gjatë fushatës zgjedhore, sepse ju bezdiste sa herë neve flisim, sepse doni të mbyllni zërin e opozitës, kjo nuk përbën çështje për të shkelur rregulloren në mënyrë të vazhdueshme. Rendi i ditës së sotme ka disa shkelje të rregullores. Në fakt unë nuk pres nga ju, zonja Felaj, që ju zbatoni rregulloren, sepse ju sot nuk duhet ishit fare aty në atë karrike. Do ishte në nderin tuaj të kishit dhënë dorëheqjen për ndërhyrje në reformën në drejtësi apo në institucionet e drejtësisë. Por së dyti, keni vendosur 5 institucionet e drejtësisë dhe zoti Ballas apo tha, kemi bërë një gjë të re, i kemi bërë bashk. E çfarë është kjo? Keni bërë bashk 5 institucione, keni bashkuar kohën, po ne nuk duam që ta bashkojmë. Ne duam të flasim për secilin institucion të drejtësisë, sepse ka ai shumë problematika për të diskutuar. Thoni që konferenca kryetarëve ka miratuar 90 minutin. Ku e keni mbledhjen e konferencës? Unë kam kërkuar bashkë me grupin e deputetëve të Partisë Demokratike, kemi kërkuar të mblidhet konferenca e kryetarëve. E keni detyrim ta mblidhni. Nëse miratohet, nëse kërkoni diskutim rast pas rasti për çdo raport, atë rast pas rasti konferenca e kryetarëve duhet të mblidhet dhe të vendosim minutazhin. 90 minuta jo vetëm ushtallje, po skandal. 90 minuta, pjesëtimur 102, jo, po më falë, e lakë të zotin Balla 3 minuta, ju nuk jeni kryetare grupës si zotë i Balla. Ma di jeni jashtë zotë grupi parlamentar. 0, 6 minuta, për një... Ka që ishte koha juaj në dispozicion. Ju lutëm, zonja Vokshi, uluni. Po pa tjetër, pa tjetër. Nuk ta eqë unë fjallën, ta ka eqë regulorja, sepse shfrydzuat gjithë kohë në dispozicion. Jo, ju lutëm, uluni. Uluni zonja Vokshi dhe ndërkohë shfrytëzojeni kohën për ta lexuar rregullore, sepse po ajo rregullore që përcakton zhvillimin e kësaj seance me rend të përcaktuar për çështjet e zgjedhjeve, po ajo rregullore detyron këtë kuvend që raportimet të mbyll brenda muajit qershor. Meqense muaji prill nuk humbajt asnjë seancë plenare për shkak të fushatës zgjedhore, është e qartë sepse u shtyja fati raportimit të institucionet pavarura. Sikundër është po aq e qartë që ne kemi detyrim ligjor të ftoj të lexosh neni 103 devijues të rregullores për të gjetur aty një paragraf ku thuhet qartësisht që brenda muajit qershor duhet të mbyllen të gjitha raportimet. Kështu që ju lutem zonja Vokshi, se nuk kam dyshim që ju këtë e dini ose do më surprizoni shumë po mos e dini me kaq vite sa keni në parlament. Uluni, ju lutem, edhe sa për pjesën, a duhet të jem unë këtu apo jo, këtë se vendosni ju e ka vendosur të tjerë njerëz. Kështu që uluni aty. Zonj, uluni. Zoti Vasili ka kërkuar fjalën për procedurë përpara se sa të fillojmë me rendin normal të ditës. Zero, 6 minuta, për raport, është skandal.
Zonja Vokshi, mos vijoni ta mbani bllokuar foltore. Ka disa seanca që i bëjmë këtu, kështu që kjo e gjithashtu po bëni sot është komplet e stisur. Zoti Vasili.